Do të flasim për një lajm të fundit, besoj keni parë edhe nga fleshi me titra anash ekranit. Zonja Vjollca Brau, drejtoreshe e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, nuk është lejuar të futet në shtetin fqinë në Greqi. Mësohet se ajo është antare e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, antare e kryesisë PDU-s dhe disa burime thonë nga ISSH-ja se ndalimi i saj për të hyrë në tokën greke duket se është bërë për faktin se ajo është çame. Gjithsesi, kemi në lidhje të drejtë për drejtë zonjën Vjollca Brau për të na dhënë edhe shpjegim lidhur me këtë ngjarje që ka ndodhur. Zonja Brau, përshëndetje. Zonja Brau, më dëgjoni? Përshëndetje zonja Brau, jemi drejtë për drejtë në një report. Me sa duket kam vështirësi, do të përpiqemi të flasim sërish dhe të komunikojmë me të për të kuptuar se përse ajo është ndaluar pra nga pala greke të hyjë në Greqi, të hyjë në shtetin fqinjë në Greqi. Do të flasim vetë me të që të kuptojmë arsyet edhe çfarë shpjegimi i kanë dhënë autoritetet greke. Le të tentojmë sërish, ju kërkojmë ndjes. Zonja Brau, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, për çfarë arsye nuk jeni lejuar të futeni në kufirin grek, pra në tokën greke? Arsia është e qartë, unë jam kryetarja e gruas Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe njëkohësisht jam në kryesinë e kësaj partie. Neve në kufi ishim 15 veta, të 4.000 vetave ju dha leja për të kaluar, ndërsa vetëm mua më mbajt pasaporta dhe më tha që basi të bëhen verifikimet dhe vetëm me urdhër të komandantit të policisë të Greqisë, juve mund të kaloni. Basi një debati që unë bëra në pikën kufitare, i thash më këtheni pasaportën që unë të kthehem në Shqipëri dhe më thanë që ne nuk të japim as pasaportën për të kthyer në Shqipëri pasi të bëhen verifikimet. Në të njëjtën kohë i thash që jam edhe drejtoresha e përgjithshme e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, kam një pasaportë shërbimi dhe më thanë le të jesh ku të duash, bas vetëm të komandantit. E kuptoj, sigurisht që unë u lidha edhe me konsulin ton Zoti Boda dhe me atësheun ushtarak të Selanikut. Dhe u lidha njëkohësisht edhe me kryetarin e partisë tonë, zotin Shpëtim Idrizi, i cili nëpërmjet ndërhyrjes së zotit Tahiri bëhe mundur që pasaporta ime në këtë moment të merret në dorë dhe unë kaloj në kufirin. E kuptoj, zonja Brau, ju thashë që keni debatuar me punonjësit e kufirit, pra punonjësit grek të kufirit. Cili ishte argumenti që u thanë ata, përse po ndalojnë ju të hyni në Greqi? Kush ishte problemi sipas tyre? Nuk më jepni asnjë argument dhe më thonin që vetëm me urdhër të komandantit do bëhet një verifikimi për personin tuaj dhe vetëm me urdhën e atit juve mund të kaloni. Sigurisht që duhet se ndërhyrja dhe pse duhet kjo ndërhyrje për një qytetar të thjeshtë që është në Evropën e Bashkuar? Apo pse origjina ime është nga Çamria dhe unë jam në kryesinë e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet? Zonja Brau, dhe një gjë tjetër, në pasaportën tuaj vendlindja është Çamria, si shkruhet në pasaportën tuaj? Jo, vendlindja ime është Tiranë. Atër, si e dinin ata që ju jeni çame? Po sigurisht që informacioni grek dihet se kush janë përfaqësuesit e lartë të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Pra, do më thënë, ky ndalim është bërë për shkak se ju jeni një nga drejtuesit e lartë të PDU-s? Po, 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 po. Pra, ata nuk është se thanë që ju jeni çame, do më thënë, nuk ishte ky motivi i ndalimit tuaj, por për shkak se ju jeni një nga drejtuesit e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Ndërkaq, keni folur edhe me zotin Idrizi, më tha, cili ka qenë reagimi i tij? Dhe reagimi i zotit Idrizi, ashtu si mbështetje të gjithë pjesëtarëve të tjerë të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, se nuk është hera e parë që ndalohen në kufi, të gjithë njerëzit që janë që bëjnë pjesë në Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ose që janë me origjinë nga Çamria, të njëjtën gjë i ka ndodhur dhe të afërmve të mi, mbasi vetëm me ndërhyrje të qeverisë shqiptare, bëhet e mundur që ne mund të kalojmë në kufirin tjetër. Ndërkaq që po bëni përpjekje për të marrë pasaportën tuaj apo jo? Po, pasaporta ime në këtë moment më erdhi në dorë, vetëm se rezultati këtyre ndërhyrjeve. E kuptoj. Faleminderit zonja Brau, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë që realizuam bashkë në një report edhe që sqaruam edhe arsyet e kësaj ndalese disi të pakuptim, tashmë tepër për një drejtuese e partisë, po mbi të gjitha edhe drejtoresh, ju jeni drejtoresh e Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Drejtoresh e përgjithshme e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, po. Pikërisht, faleminderit zonja Brau. Faleminderit ju.
Ishte zonja Vjollca Braho, pra drejtoreshe e Institutit të Sigurimeve Shoqërore, e cila siç e dëgjuat pohoi vetë se nuk është lejuar të futet nga autoritetet greke, pasi është një nga drejtueset e larta, është kryetarja e gruas së Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Madje është marrë edhe pasaporta nga autoritetet greke dhe më pas është ndërhyrë për të rikthyer asaj pasaportën.